Me himnin grek dhe shqiptar betohet kryebashkiaku i Dropullit. Këtë mesditë është konstituar Këshilli Bashkiak i Dropullit, njësia vendore më e madhe minoritetit etnik grek në Shqipëri. Kryetari Dimitraj Toli dhe antarët e rinj të Këshillit Bashkiak bën hetimin. Gjatë ceremonisë u luajt himni grek dhe shqiptar, si dhe ishin flamujtë të dy vendeve. Po ashtu, kryebashkiaku Toli mbajti fjalën në të dy gjuhët. Dropulli drejtohej 4 vitet e fundit nga një kryebashkiak i Partisë Demokratike, i cili nuk ishte i pranishëm teksa hyri në zyrë kryetari i ri.